Promovimi online është kthyer në një mundësi shumë të mirë për turizmin. Të njëjtën mënyrë ka zgjedhur edhe Bashkia e Pogradecit, duke hedhur në Wikiloc 10 destinacione të tjera malore. Tabelat e këtyre pikave do të jenë në sheshet kryesore të qytetit dhe të interesuarit për të vizituar mjafton të skanojnë aplikacionin dhe i gjithë shtegu do të shfaqet në telefon. Interesi është shumë i madh, madje në statistikat që ne kemi, sidomos zonat të cilat janë zonat e UNESCO-s, kanë një rritje të madhe të turistëve. Janë kryesisht nga Gjermania, Spanjoll, Francez, sidomos Bazilika e Linit dhe burimet e Detonit kanë mjaft turistë. Pogradeci ofron mundësi maksimale për të shfrytzuar liçenin për aktivitete sportive gara, beach volley, si dhe maratona ndërkombëtare e vrapimit që do të mbahet në Korrik. Këtë vit, sipas autoriteteve, për pushuesit të cilët do të frekuentojnë plazhet publike, 30% e brekut liçenor do të jetë në dispozicion të tyre me çadra falas nga bashkia.